Përshëndetje. Gjatë ditës sotme është krijuar një lloj kakofonie në raport me shifrat e pjesëmarrjes në zgjedhje. Ka shumë raportime në media që bëjnë fjalë për shifra kontradiktore dhe jo logjike. Për opinionin publik dhe për mediat ka rëndësi të shpjegojmë disa të vërteta procedurale, pa shtuar kakofoninë e shifrave, por me qëllimin që njerëzit t'i kuptojnë më mirë ato. Të dhënat për pjesëmarrje në votime që janë transmetuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Ditën e diel, janë të dhëna jo zyrtare dhe produkti komunikimit me telefon nga administrata zgjedhore, të marra nga komisionerët e qendrave të votimit dhe të KZZ-ve, çka sjell pasiguri për shifrat e raportuara. Zgjedhjet e kaluara, raportimi është bërë nga qendrat e votimit në sistemin elektronik dhe të dhënat nuk janë transmetuar me telefon, siç edhe ndodhi këtë vit. Kjo gjë rrit pasigurinë lidhur me saksinë e shifrave të transmetuara përmes raportimeve telefonike të komisionerëve të të gjitha niveleve me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Të dhënat zyrtare janë të dhënat që fiksohen në tabelat përmbledhëse të rezultateve për çdo KZZ. Tabelat përmbledhëse duhet përmbajnë numrin e saktë të pjesëmarrësve në votim, sipas listave të zgjedhësve, dhe numrin e saktë të flet votimeve të përdorura, të fletëve të vlefshme dhe të pavlefshme, si edhe numrin e votave për çdo kandidat apo parti politike. Si rregull, këto shifra duhet të korrespondojnë. Problemet e vërteta me shifrat në zgjedhje lidhen me shifrat e fiksuara në tabelat e rezultateve. Në rast se dhënat në shifrat e tabelave përmbledhëse janë kontradiktore, atëherë kjo mund të jetë tregues paaftësie në dokumentim, por mund të jetë edhe tregues parregullësie. Se çfarë ka ndodhur në rastin konkret? Kjo do të zbulohet vetëm nga një proces i kujdesshëm hetimi administrativ. Ligjërisht, KQZ-ja ka dy mundësi për verifikim. Mundësia e parë është gjatë plotësimit të tabelave të rezultatit përfundimtar. Gjatë këtij plotësimi, KQZ-ja zbulon dhe korrigjon gabimet e konstatuara gjatë tabulimit. Rruga e dytë është ajo e shqyrtimit të ankimimeve zgjedhore kundër rezultatit ose kur kërkohet pavlefshmëria e zgjedhjeve. Për këtë duhet që subjektet zgjedhore të depozitojnë ankime, ku të shtjellojnë parregullësitë e tabulimit, të referojnë tek provat e parregullësive ose tek burimi i tyre, si dhe të tregojnë ndikimin që ata kanë në rezultatin e zgjedhjeve. Domosdoshmërisht, kërkohet bashkëpunimi i subjekteve zgjedhore, të cilat vënë në lëvizje KQZ-n. Ndaj, ka rëndësi jo vetëm investigimi mediatik, por mbi të gjitha vënja në lëvizje e procedurës, nëse duam vërtet të kuptojmë të vërtetën e këtyre shifrave. Saksia e shifrave në tabulatet e rezultateve është një çështje vendimtare për cilësinë e procesit të 30 qershorit. Ndaj, ka shumë rëndësi që KQZ-ja t'i trajtojë ato me shumë seriozitet. Unë dua të ftoj publikisht kolegët e mi në KQZ që t'i ndjekin nga afër raportimet mediatike dhe të bëjnë gjithçka kanë në dorë që të sjellin qartësi të plot për këtë problematikë. Faleminderit.